Beslidhja në basketbol për meshkuj ka nisur me fitore sërinë ndeshjeve finale të kampionatit kombëtar të basketbollit duke mundur ekipin e Tiranës në përballjen e luetur pas ditën e së martës në pallatin e sportit Aslan Rusi në Tiranë. Legjanët e nisën mirë duke qenë në avantazh, por Bardeblut përmbysën gjithçka dhe mbyllën periudhën e parë me rezultatin 22-19. Kjo gjë solli reagimin e Beslidhjes në periudhën e dytë, të cilën e fiton me rezultatin 30-16 dhe në këtë mënyrë shkon në pushimin e ndeshjes me një diferencë 11 pikësh në favorin e saj. Në dy periudhat e tjera thjesht ka ruajtur këtë epërsi, madje ka ardhur duke thelluar atë. E treta fitohet 21-16 po prej Beslidhjes, ndërsa e katërta do të mbyllej në barazim 23-23 dhe në këtë mënyrë Legjanët fitojnë krejt ndeshjen me rezultatin 93-77. Pikëshënuesi më i mirë i saj në këtë ndeshje ka qenë amerikani Bernard, që ka shënuar plot 28 pikë, ndërkohë që për Tiranën më i miri sa i takon pikëve të shënuara ishte Hamati me 26 të tilla. Në këtë ndeshje, Beslidhja është mbështetur edhe nga një numër i madh tifozësh Legjan që kishin udhëtuar enkës për të qenë pranë skuadrës së tyre të zemrës dhe në fund kanë festuar së bashku me lojtarët dhe stafin teknik. Numri i finaleve tashmë është 1-0 për Beslidhjen, ndërkohë që ndeshja e dytë mes këtyre dy ekipeve do të luhet të shtunën në sallën sportive Feti Borova të kryeqytetit.